Me skillerët me pagesë Dritan Sheme dhe njërit prej vëllezërve Çapja në Elbasan dhe më konkretisht Sokolit është lidhur një kontratë vdekjeje, ku qëllimi ka qenë eliminimi fizik i Rezat Çelës në vitin 2005, po mbante shtrënguar Sokol Çapjen për shumë makineta bigjozi në qarkun e Elbasanit, të cilat në fakt ishin në pronësi të një italiani të quajtur Paolo Mazzucco. Kontrata e vdekjes është lidhur me një vlerë prej 30.000 eurosh, ku fillimisht Sokol Çapja ka dhënë një pagesë prej 15.000 euro para dhënje dhe diferenca tjetër prej 15.000 euro do të merrej sapo Dritan Sheme të kishte shtuar deri në fund punën e marrë përsipër vrasjen e Rezat Çelës. Sheme, si një killer profesionist, ekzekuton në tetor 2005 Rezat Çelën dhe pas disa ditësh paraqitet tek Sokol Çapja për të kërkuar diferencën prej 15.000 euro. Por Sokoli, pasi u lirua nga Rezat Çela, ka hyrë në një gjendje euforie dhe nuk donte t'ia jepte kusurin e shumës që kishin rënë dakord me Dritan Shemën. Sokol Çapja, duke qenë influencuar nga Kamer Mehja, i cili i thoshte Sokolit se nuk duhet të kishte frikë nga Dritan Shemë, i thoshte tekstualisht se nuk duhet të kesh frikë nga Dritani, i cili është i gjatë 1.5 metra, kurse ti je 2 metra. Kontrata e vdekjes mes Shemës dhe Çapjas është shpjeguar nga Elton Mema, djali i Fadil Memës, i cili është pyetur nga prokurori Dvan Suka në 14 shkurt 2019 në ambientet e gjykatës së Torinos, në praninë e kolonelit italian Paolo Palazzo dhe Antonio Nicoletta dhe prokurorit italian Cesaro Parodi. Sokol Çapja i kërkoi Dritan Shemes kushëririt ton të vrasë Rezat Çelën në këmbim të një kompensimi prej 30.000 eurosh. Dritani ka pranuar këtë pagesë dhe ka kryer këtë vrasje. Dritani përpara vrasjes kishte marrë një parapagesë prej 15.000 euro dhe sipas marrëveshjes, pas vrasjes ka marrë pjesën e mbetur. Mirpo Sokoli, pasi u lirua nga Rezat Çela, ka hyrë në një gjendje euforie dhe nuk donte t'ia jepte kusurin e shumës të rënë dakord me Dritan Sheme. Në dëshminë e ditë gjatë, Mema shpjegon përplasjen që patën me njerëzit e deputetit të Partisë Demokratike Aurel Bylykbashi gjatë fushatës dhe lidhjen e Bylykbashit me antarët e fisit Çapja në Elbasan. Në atë moment Dritan Sheme, kur ka parë se bëhej fjalë për një situatë zënie, ka mbushur pistoletën e tij me disa pluma. Babai, pasi ka parë veprimin e mbushjes së pistoletës, ka kërkuar të bllokojë këtë të fundit për të bërë që të arsyetonte, duke i thënë se ata nuk ishin ardhur që të zihen, sepse nëse ti e bën një gjë të tillë, bëhet skandal publik. Pasi babai im arriti të bllokonte Dritanin, shoferi i Bylykbashit ka kërkuar të ikte me vrap. Njëri nga djemt me emrin Afrim donte të godisë shoferin e Bylykbashit me levën e bllokut të timonit. Kur Afrimi ka bërë veprimin e goditjes, unë arrita ta bllokoj Afrimin. Pas këtij momenti, ne e kemi lënë që të shkonte dhe pas zgjedhjeve, nuk e mbaj më mirë në 10 apo 11 korrik 2005, përfundimi ishte që fitoi Bylykbashi. Ndërkohë ne prisnim përfundimin e rezultatit të zgjedhjeve në Pallatin e Sportit në Elbasan dhe pas shpalljes së fituesit, i cili ishte Bylykbashi, njëri prej miqve tan dhe saktësisht Afrimi, i cili kërkoi të godiste shoferin e Bylykbashit, ka filluar të kërcejë në ajër nga gëzimi për faktin se Bylykbashi kishte fituar. Në atë moment jam ndier keq nga hipokrizia e personave, sepse deri në përfundimin e zgjedhjeve, ky person bënte tifo për ne dhe kur fitoi Bylykbashi, kaloi më njëherë në anën e tij. Në dëshminë që Elton Mema ka dhënë tregohet qartë se ngatresa me Çapjet ka ndodhur pikërisht kur babai i tij donte të festonte ditëlindjen e 40 në lokalin e tyre Univers, ku Çapjet u kushtëzuan se nuk e donin prezencën e kushëririt tonë Dritan Sheme në lokal. Çapjet i kërkuan babait tim listën e pjesëmarrësve, gjë që babai im e bëri. Ndërmjet të ftuarve ishte edhe Dritan Sheme. Kur Sokoli e ka parë këtë listë, që ishte edhe emri Dritan Shemes, u zëmrua shumë duke i thënë babait tim: "Ktu nuk e dua Dritan Shemen." Babai im ka thënë se Dritani ishte i afërm i tij, dhe në mbarim të kësaj bisede, Sokoli i tha babait tim se ai donte ta vriste Dritanin. Sokoli gjendej në shoqërinë e dy apo tre miqve, emrin e të cilëve nuk e mbaj mend. Në një tavolinë tjetër ishin ulur Ardian Çapja në shoqërinë e tre personave. Ardian Çapja, vëllai i Sokolit, nuk përzihej me persona jo të mirë që frekuentonte Sokoli, e mbante veten më të rëndësishëm se i vllai dhe takonte vetëm njerëz të nivelit të tij. Në atë moment ndërhyri Ardiani duke i thënë babait tim me zë agresiv, duke i kërkuar se si ishte situata dhe pse po na çante. Ata Çapjet i kanë thënë babait se ne do të vrasim si ty edhe Dritan Sheme, nëse është e nevojshme. Në këtë moment babai im ju përgjigj: "Këtë nuk e dim, nëse Dritani të vret ty ose ti Dritanin." Ndërkohë pritet që këto ditë Florence Çapja dhe të arrestuarit e tjerë të Amas dalin përpara gjykatës së apelit në Durrës.